Një atentat me armë zjarë i tronditi i pak para mesnatës dhe e ndës malsin e madhe. Sokol i 58 vjeq, u ekzekutua me breqëria automatiku në avërsi të banesës të ti në fshatin reqë. Qela ishte duke revizur me një makin të i bëndës me targa angleze së bashku me bashkëshorten, kur u qilua nga një person i maskuar i cili i kishte zëmë prit. Ekzekutori hapi zjarë në drejtim të mjetit gjashtë herë. Nga të shtënat mbeti i plagosur rëndë 58 vjeqari, dërsa shfutoj fatmirësisht grue e ti. Çelaj u transportua me urgjenc drejt spitalit të Shkodrës, por nuk mundi dot të mbijetoi për shkak të plagëve të marra. Autori, sipas dëshmishave të dhëna nga ana e bashortës së viktimës, ishte i maskuar dhe u largua me shpejtësi nga vendi i ngjarjes. Ende nuk dihet shkaku i kësaj vrasje, ndërsa dyshohet për aqmarrje. Kjo pasi Sokol Çelaj ka qenë ish-efektiv policie dhe në vitin 1989 ai bëri disa vite burg pasi vrau një person, ngjarje kjo e cilësuar aksidentale. Për shumë vite Çelaj jetonte në Angli ndërsa e kishte pa kohë që ishte këthyër nga emigrimi.